Alianca Kosova e Rinë Ferizaj ka mbyllur fushatën elektorale. Kandidati për kryetar të komunës nga ky subjekt politik Amir Recepi tha se tani është koha e gjeneratës së ri, e cila sipas Recepit do t'ia kthejë dinjitetin Ferizajt. Gjatë mandatit tonë qeveresës do të angazhohemi për një shëndetësi më efikase dhe me profesionalizëm. Gjatë mandatit tonë mjeku do të jetë në vendin e punës. Do të intervenojmë në objektin e QKMF-s. Do të ndërtojmë dy qendra të mjekësisë familjare, një në fshatin Prelez dhe tjetërën në fshatin Koshore. Po ashtu të gjitha fshatra që gravitojnë që e përmbushin numrin e banorëve do të ndërtojmë nga një QKMF. Prioritet tjetër do të jetë edhe arsimi. Është momenti fundit që ta depolitizojmë arsimin, për shkak që pasojat do të jenë të pariparueshme. Në vitin e parë do të intervenojmë në objektet shkollore, do të pajisim me bibliotekat të gjitha shkollat, do të krijojmë kabinete moderne. Në çdo opor të shkollës do të ketë kënde të lojrave. Prioritet tjetër do të jetë edhe uji i pishëm. Gjatë mandatit tim 4 vjeçar, çdo fshat i komunës Ferizaj do të ketë ujë të pishëm. Do të përfundojmë të gjitha punimet e rrugicave, ato që kanë mbetë pa u asfaltuar. Do të funksionalizojmë të gjitha kanalizimet. I pranishëm në këtë bim ishte edhe presidenti i AKR-s Veçhet Pacolli. Ai tha se me ardhjen e AKR-s në pushtet do të përmirësohet jeta e qytetarëve. AKR-ja ka edhe një pikë shumë të rëndësishme ku përfiton Ferizaj është ndërtimi i hidrosistemit Lepenc dhe aty sigurisht mandatin e kësaj qeverie do të fillon të implementohet kjo. Bëshe të Ferizajt do të sjend një vlerë shumë shtur, se do të ketë ujitje, do të ketë ujit bëllëshëm. Do të kam projekte, kom parë projekte në Ministrin e Rujtjes të Ambientit, cilat shtinë drejt përmirësimit të ambientit, një gjallë shumë e rëndësishme për Ferizaj, do të pastrimin e lumejve, ndërtimin e shtratrave të lumejve. Është një absurd i madh me pas një atrakcion kaq të rrallë që natyra e ka falë Kosovës, bifurkacioni dhe mos me ndërtu avantaje në bazë kësaj. Ndërsa kryetari degës e AKR-s në Ferizaj një herë të deputeti kuvendit të Kosovës Lapino Tahiri, kërkoj nga qytetarët që të avotojnë AKR-n. Uroj që të gjithë të që jemi së bashku, punëtorë nga fabrika Veçhet Pacollit, prindër tanë, kushëri, tezë, hala, qytetarë, e të partën ata që ja kanë po hajrë Veçhet Pacollit, t'i votojnë asamblesët tanë dhe t'a votojnë Amirin për kryetarë të Ferizaj. Alianca Kosova e Rinë Ferizaj në mbyllje të fushatës prezentoi kandidatët për kuvend komunal.